të gjitha ndryshimet në rang republike, nëse i takon policisë së shtetit, bëhet fjalë për mandatin e drejtorëve të qarqeve që është 3 vjeçar dhe mandati i drejtorit të përgjithshëm do të jetë 5 vjeçar. Tani brenda këtij mandati 5 vjeçar të drejtorit të përgjithshëm dhe këtij mandati 3 vjeçar të drejtorëve të qarqeve kanë të drejtë këto shkarkime? Po, kanë të drejtë të shkarkojnë, pra. Okay. Edhe pse kemi një listë të ri të policisë së shtetit ku thuhet që do zihet me konkurs drejtori i ri i përgjithshëm. Dhe si do përçetohet ky konkurs sipas pastaj për ta kuptuar? Patjetër, ta shpjegoj, do zihet me konkurs drejtori i ri i përgjithshëm, po ashtu edhe drejtorët e qarqeve. Dua ta themi të vërtetën hapur, jetojmë në Shqipëri e dim shumë mirë se kush si funksionon zgjedhja e drejtuesve në vendin tonë. Konkurset janë thjesht sa për sy e faqe, për fasadë, për publikun. E dim shumë mirë që do paracaktohet, është vendosur se kush do të zihet ende, edhe pse është hapur një garë zyrtarisht, kemi parë në shumë, jo vetëm në policinë së shtetit, por kudo në vendin tonë, është të ardhur keq që çdo drejtues institucioneve të rëndësishme nuk zgjidhet me konkurs, por zgjidhet në bazë të misive apo bindjeve politike. Edhe këtë herë do ta shmangin konkursin, do të mund ta apozojnë sërish. Do bëhet konkursi, do bëhet patjetër sepse e kërkon ligji, por edhe pse do bëhet me konkurs, mendoj që do zgjidhet ai person i cili do të jetë i pëlqyer nga qeveria patjetër. Dhe ka një mandat 5 vjeçar, edhe në ligjin e ri për policinë e shtetit thuhet që ky drejtori i përgjithshëm mund të shkarkohet në mungesë të përmbushjes së objektivave, si shkarkuan Gledis Nanën, pra edhe nëse drejtori i ri i përgjithshëm do të marrë një mandat 5 vjeçar, nuk e ka të sigurt përfundimin e mandatit 5 vjeçar, po ashtu edhe drejtorët e qarqeve që sipas ligjit të ri do zgjidhen me konkurs, pra do aplikojnë, çdo kandidat ka të drejtë të aplikojë për drejtor të qarqeve vendore, siç ka të drejtë dhe të aplikojnë për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit, ku do ketë një komision vlerësimi, do jetë një zëvendës ministri i brendshëm, i cili do i delegohet detyra nga ministri i brendshëm, do jetë sekretari i ministrisë së brendshëm, do jetë drejtori i përgjithshëm i agjencisë mbikëqyrëse policore. Këto tre persona janë komisionet, të cilët do vlerësojnë kandidatët për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit dhe për drejtor të qarqeve. Shkurt, të lutem, ka një datë përcaktuar se kur do të nisë procesi? Procesi ka nisur zyrtarisht sot. Ditën e sotme ministri i brendshëm hapi zyrtarisht garën për drejtor të përgjithshëm të policisë së shtetit. Bëhet njoftimi në faqen zyrtare të Ministrisë së Brendshme. Çdo aplikant ka të drejtë të dorëzojë që plëson kriteret, pra, të dorëzoj aplikimin e ti në postën elektronike të Ministrisë e Brëndshme, ose mund të shkoj të dorëzoj dorazi në Ministrinë e Brëndshme, me zjedhen e drejtorit të ri të përgjishëm, më pas fillojnë dhe zjedhet e drejtorëve të qarqeve. Okej. Marklin Haka, një person me precedent penal, shumë emër i rëndësishëm i botës së krimit, ti e raportove pak minuta më parë në lidhjen që kishim së bashku, po kjo solli pastaj një reagim edhe të ministrit të brendshëm, zotit Hoxha. Sot është arrestuar ky personazh i botës së krimit në Nikël, na thuaj diçka më shumë lidhur me këtë ngjarje dhe këtë arrestim, dhe pse ka ardhur një reagim i ministrit të brendshëm në një kohë të gjatë kur nuk është bërë asnjë lloj reagimi për ngjarje të rënda kriminale që kanë ndodhur. Ngjarje të rënda të rëndësishme të këtij niveli. Sa i përket arrestimit të shumë kërkuarit të drejtësisë, 33 vjeçarit Marken Haka, ai është arrestuar ditën e sotme nga policia e Tiranës në Nikël, në një operacion sekret të zhvilluar nga policia e Tiranës dhe forcat operacionale në bashkëpunim dhe me prokurorinë e posaçme SPAKU, i cili kishte shpallur në kërkim Marken Hakën në kuadër të operacionit të revanshit të një muaji më parë, ku pas zbërthimit të aplikacionit SKAJ-CC, i cili është një aplikacion i përdorur shumë nga bandat kriminale, sidomos në vendin tonë, u zbulua që Marken Haka kishte tentuar pra vrasin e Durim Bami dhe akuzohet për tentativë për vrasje ndaj Durim Bamit, i cili është arrestuar në datën 12 qershor në Dubai. Ndërsa sipas informacioneve që ka pasur dhe policia e shtetit së fundmi dyshohej që edhe Marken Haka mund të fshihej në Dubai, por rezultoi që kohët e fundit pas ka qenë në Shqipëri dhe u arrestua pas marrjes së informacioneve nga policia e shtetit ditën e sotme në Nikër. Është një personazh i njohur i bandave kriminale, sidomos në zonën e Nikrës. Më parë ka qenë një mik i Durim Bamit, më pas u bë armik i Durim Bamit, sidomos zona e Nikrës shuhet për personazhe dhe eksponentë të botës së krimit që gjithmonë kanë pasur bashkëpunime me tyre, më pas janë bërë nga miq në armiq. Dhe po të shohësh të gjithë dosjen e operacionit revanshi nga komunikimet në aplikacionin Sky, shumica e përballjeve, pra e përplasjeve të bandave kriminale të personazheve të botës së krimit, janë ato personazhe që më parë kanë qenë miq me njëri tjetrin dhe më pas janë bërë armiq për shkak të prishjes së pazareve në fushën e lëndëve narkotike apo dhe të vrasjeve
me pagesë. Në rastin konkret, ditën e sotme, policia e Tiranës, si thashë, arrestoi në Nikël Marklen Hakën, një personazh shumë kërkuar nga drejtësia shqiptare, cilët më parë është bërë dhe atentate, janë bërë dhe një atentat në vitin 2022, mos gaboj, në Nikël, u qëllua me një plumë në Novë, dhe ku fatmirësisht shpëtoi, po ashtu është bërë një atentat në vitin 2019 në Banesë, ku mbeti e vrarë halla e këtij të fundit, e cila u vra aksidentalisht, pasi shënjestër e atentatit dyshohej se ishte Marklen Haka, i cili është arrestuar dhe më parë për veprat e tjera penale, por mungesë provash është liruar. Por në kuadër të operacionit Revanshi, u pa që kishte prova të pakundërshtueshme që ky person ishte i lidhur me ngjarje të rënda kriminale, sidomos me tentativën për vrasjen ndaj Durim Bamit.